I dashur prind dhe krye familjar, kur e ke pyetur veten për herë të fundit pse më vjen kaq e shtrenjtë fatura e dritave? Jam I sigurt që kjo pyetje ju mundon çdo muaj. Kjo pyetje mundon shumicën e familjeve shqiptare. Dhe e dini pse? Sepse çmimi I energjisë elektrike në Shqipëri është shumë I lartë. Po pyetjen pse janë në gjendje kaq të keqe rrugët e Shqipërisë, kur e ke bërë për herë të fundit? Pse qytetet tona përmbyten çdo dimër? Pse careshje bore të paralajmëruara paralizojnë të gjitha akset tona kombëtare? Jam I sigurt që të gjithë e dinë përgjigjen. Të gjithë tashmë e dinë se Shqipëria ka ngecur në vend numëro me Ramën këto 8 vite. Ndaj nuk kemi përparim në asnjë drejtim, as në ekonomi, as në shëndetësi, as në arsim, as në turizëm dhe as në integrim. Shqipëria nuk mund mbetet edhe 4 vite të tjera në vend numëro me Ramën. Ka ardhur koha të ndryshojmë, sepse ata që e lanë këtë vend në baltë nuk mund ta çojnë atë drejt suksesit. Gjatë 8 viteve të dështimit të Ramës na thanë se çmimi I energjisë nuk mund të ulet, por ja që është e mundur. Dhe kjo varet vetëm prej nesh. Nëse duam ndryshim, duhet heqim qafë Ramën dhe të ulim çmimet. Ndaj kemi punuar prej muajsh mbi një plan pune efikas, që do të çojë në uljen e çmimit të energjisë dhe do të përmirësojë gjendjen ekonomike në Shqipëri. Sot jam I lumtur t'ju prezantoj disa nga pikat kryesore të këtij plani. Ta fillojmë me energjinë. Thelbi është të krijojmë konkurrencë e cila do të sjellë uljen e çmimeve. Edhe për këtë plan ne I qëndrojmë parimit, nëse nuk e zbatojmë, nuk kërkojmë një mandat tjetër. Ja dhe pikat kryesore të planit ton, Shqipëria fiton energjinë. Ne do të ulim faturën e energjisë elektrike për 70% të familjeve shqiptare, duke ngritur një sistem faturimi me 2 fasha dhe duke ulur çmimin e energjisë për ata që konsumojnë deri në 300 kWh në muaj. Ne do të liberalizojmë tregun e energjisë elektrike, duke u dhënë konsumatorëve mundësinë të zgjedhin vetë se te cili operator do ta blejnë energjinë. Në funksion të kësaj, angazhimi ynë kyç është ngritja e bursës së energjisë. Biznesi do të furnizohet më lirë dhe më mirë, duke rritur kështu konkurrueshmërinë e tij dhe mundësitë për të gjeneruar punësim. Ne do të zhdukim nga qarkullimi I generatorët sepse është skandal për ekonominë shqiptare që në vitin 2021, siç e dëgjuam edhe nga vetë dhënat e Bankës Botërore, gati gjysma e bizneseve deklarojnë se përdorin generatorin për furnizim. Investimet në rrjetin e shpërndarjes do të shkojnë atje ku duhet dhe jo të zhduken në xhepat e administratorëve të korruptuar. Kompanitë publike do t'i kthejmë në ekonomikisht qëndrueshme me fokus kryesor mirë administrimin e OSHE-s. Unë angazhohem për bashkimin e tregjeve të energjisë me Kosovën, duke kombinuar prodhimin nga tecet në Kosovë për energji elektrike bazë, ndërsa ajo e prodhuar në Shqipëri do të përdoret për të mbuluar kërkesën në kohën e pikut. Do të marrin fund ditët e nëpërkëmbjes dhe pagesave korruptive që I kërkohen investitorëve dhe sipërmarrjes nga kjo administratë. Ne do të ulim çmimin dhe do të rrisim cilësinë e karburantit për qytetarët, përmes politikave fiskale, ku veçoj heqjen e taksës Rama prej 240 lekë për litër karburanti dhe duke hapur tregun e duke zhbërë dhe çmontuar monopolet që ekzistojnë sot. Jo vetëm që do të kursejnë para, por dhe Shqipëria do të jetë më e gjelbër, më e shëndetshme dhe më e pastër. Ne do të rrisim sigurinë e furnizimit me energji në vend përmes investimeve në burime energjie të gjelbra dhe të pastra. Shqipëria do të përfitojë nga pozicioni I saj shkëlqyer gjeografik, duke u kthyer në qendër për furnizimin e mbar Ballkanit, por dhe përtej me gaz natyror, I cili është më I pastër, më I pakushtueshëm dhe do të forcojë ekonominë tonë. Ne do të nxisim fuqishëm prodhimin e energjisë nga burime të gjelbërta dhe të pastra me fokus energjinë hidrike dhe atë të erës. Do të nxisim ndërtimin e kapaciteteve të reja të mëdha si energji të pastër në bazë, ndërsa rezervat hidrike të keshit do t'i përdorim për energjinë e balancimit apo energjinë pikë. Përparësia e reformave tona në këtë sektor do të jetë lufta pa kompromis ndaj korrupsionit, evazionit dhe kontrabandës
që sot ka kapur sektorin. Ky fenomen sot po rënon pasurinë kombëtare dhe po dëmton rënd konsumatorët. Ne do të zhdukim monopolet dominuese në tregun hidrokarbur, si dhe do të forcojmë luftën ndaj evazionit fiskal e do të mundsojmë dyfishimin e investimeve private në sektorin e naftës, i cili vitet e fundit po vuan rënien e ndjeshme të këtyre investimeve për kërkim, zbulim dhe prodhimin e naftës.